Sot fëmijët në të gjithë botën kërkojnë vëmendjen e prindërve dhe institucioneve shëtërore, duke kujtuar të drejtat e tyre, por jo me një pretensi të rriturit, por me këngë, recitime dhe vave. Kjo ditë ndërkombëtare nuk u shkalua si vjet nga paralelja në Sukru që shkollës fidore Mahmut Lekiq. Ishin zonës i të klasës së dytë të mësimdhënës Hana Dukaj, të cilët shfaqën një program para prindërve dhe për të lëshkuesit tonë. Edhe pse në cikël të ulët, ata ishin moderator, recitues dhe këngëtar madje edhe në gjuhën angleze. Të nderuar prindër dhe musafir, mirë dita dhe mirë se keni ardhur që të festojmë së bashku festën e shkronjave dhe ditën e fëmijëve, 1 qershorin. I përshëndesim dhe i falenderojmë prindërit tonë që në uafruan dhe në ndihmuan gjatë gjithë kësaj kohë. Një falenderim të veçantë kemi për mësuesën tonë të dashur, që na mësoi shkrim dhe lexim, që na hapi dyrtë e ditunit dhe çdo fjalë e saj është një gëzim për ne. Në xhancit e klasës tonë kam përgatitur një program për ju. Në xhanci Adriani Vezaj do të recitoj vjesën s'ka rëndësi se jam e para. Më pas të gjithë nxënësit së bashku dhe të këndojnë këngën e abetares. Në ndiqni në vazhdim. S'ka rëndësi se më para, se në shkronja nuk bën gara. Në abetare në alfabet, se shkronjë kanë vendin e. Samaj. Eliza Ujkaj do të recitoj vjeshtën në gjuhën anglezë Jack and Jill.
Gjuajon se mirë, se embel, se gjerë, se litë, se lirë, se bukur, se vlerë. Për mbi zaqel shumë bëllbyli, gjuha shqipe më shungullon, për mbi erë që bëzëmbyli, pada zemrën më angushlon. Por si vala e bregu detit, por si gjamar fesh gjetare, por si është të rima e një tërmekut, ashtu anë gjuajon shqiptare. Sosja, te gjitha i dim Tregime me si me Shkrima vë ledzim Kuna për me sosja Te gjitha i dim te dua Me sosja ime Do te jetë mbër Ti me zarmën time te dua Me sosja ime Do te jetë mbër Ti me zarmën time Detyra punojm, me suasën ton, kështu e gëzojm Me shake, me shoqe, detyra punojm Me suasën ton, kështu e gëzojm te dua, me suasëja ime Doj te jetë gjithmonë, ti në zarmën time te dua, me suasëja ime Doj te jetë gjithmonë, ti në zarmën time Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Programi vazhdon me recitimin e vjershave Manushace nga Mariana dhe Tvukaj, Lele Purushin nga Sara dhe Tvukaj. Eliza dhe Gjini recitojnë vjershen Femia dhe Zogu. Në xhantit Besa dhe Majda dhe të luen lojen Haj Baj. Të gjithë së bashku do të këndojnë këngën Delia Rude. Manushaqe e vogël u lezon në fera, lajmron gjithë botën se erdhi pranvera. Manushaqe e vogël unë të dua shumë, mëse ulti kokën, mësu trem nga unë. Manushaqe e bukur, u lezon në fera, zvi për të keputur, vi për të marrera. Lepurushi, deshi lepurushi të bënd të një mrekulli, të vishi me tesha për kur që jeni ri, veshi pantalonat, kepucë e jelek, në zvicër porositi se hatë me qëstek, mirë pësë të mbarit, i shkohë puna hoqë, pse veshtë në gjatë nuk i ndjenë në kapuqë. Qka ke zokë që rinë ka që i dhurë në atë kafaze nuk këndën?
Jam këtu mbrenda si sen i djelun, prenda e zemra me lëtë. Fërti bukur, fërti lirë, kë ka faz dikur të du. Se kam ditur për të kasë gjështirë, këtu ka helë ma shumë se bukë. Haj baj, ti mos qaj, ti e mi e kompanije, gjeli, gjeli, para shumë, haj baj, bukë. Dërsa Antonia i Veze do të këndoj këngë nëna ime. Me këngën e një qëshorit do të mbyllim këtë program, duke ju falëndëruar që qëndruat me ne dhe në ndo që të shpresojmë të shifemi në festa tjera. Shqiponja, hapi, krahet, fluturo, thele për kaltërsi, uletove, qërlen ku do të bashti. As një gjetë ju s'ta bush syrin, as kjo pem, as kjo gur, më në fund më trimërore, bere qërlen në flamur. Ska në bota. Yeah.
Mirë qëshori, feste bukur, ja ke kedi për sëri. Ke ke zuar se qna qeti, prap do jemi ne ate. Mirë qëshori, feste bukur, ja ke kedi për sëri. Ke ke zuar se qna qeti, prap do jemi ne ate. Se na rahi zemra sot, e si tyra në ndryqon. Mirë se erdhe ashim par, mirë qëshori, festa jon. Se na rahi zemra sot, e si tyra në ndryqon. Mirë se erdhe ashim par, mirë qëshori, festa jon. Ani lotë e buzë dhe qeshu, kjo e theva valen her. Tu falule s'ka artani, mira të shka po për plas. Ani lotë e buzë dhe qeshu, kjo e theva valen her. Tu falule s'ka artani, mira të shka po për plas. Se na rahin zemra sot, e si tyra në ndryqon. Mirë se erdhe ashim par, mirë qëshori, festa jon. Se na rahin zemra sot, e si tyra në ndryqon. Mirë se erdhe ashim par, mirë qëshori, festa jon. Edhe pse programin e mbythën me këngën e një qëshorit, mbas programit festa për të vazhdoj me shoqërimin e njëri tjetrit, me ushqime dhe ëmbëlsira të përgatitura nga prindit, përveç programit dhe shoqërimit të tyre, ata këtë ditë sjellin një mesazh për të gjithë ju, vendisimin mbi asë se me çfarë ushqeheni. Ata na shkaluan lëngjet me gazra dhe të konservuar, por vetë përgatiten lëng të freskët me portokall, karrotë dhe movë, duke ditë vlerat e vitaminave. Këta fëmijë premtojnë